Selvete Tërstena. Me artistën e këngës popullore do t'jemi përsëri më vonë dhe tani besoj se jemi këte të gjithë bashkëkandidatarët tanë kudo që janë.
duke falendëruar gjithmonë sinjalit satelitor dhe toksor të Radio Televizionit të Kosovës, duke u falendëruar gjithashtu televizionit Hana në Kumanov, televizionit të Kuksit në Kukës, televizionit 2 në Gostivar dhe televizionit Alfa D në Dibër, i gjithë ky sistem medial për të prezantuar mbretëreshën